Një ditë pasi kryeministri Sali Berisha publikoi një dokument të hipotekës së Durrësit që sipas tij fakton se Emiliano Shullazi është pronari i Hotel Volgës në qytetin Bregdetar, televizioni Klan siguron kontratën e dhurimit të kësaj prone. Ajo është firmosur në qytetin e Durrësit në datën 19 dhjetor 2014 mes Emiliano Shullazit dhe kompanisë Saudi Brothers Commercial Company. Në kontratë qirohet se firma arabe i dhuron përmirënjohje Emiliano Shullazit 749 metra katror tok, pa dhënë më shumë detaje për kalimin e kësaj pasurie. Në fund dokumenti është firmosur nga përfaqësuesi i kompanisë arabe Ylvi Beqia dhe nga Emiliano Shullazi. Burime nga grupi hetimor konfirmojnë se referimi mbi atë çfarë po ndodh me ish hotelin e ka bërë shërbimi informativ shtetëror. Fillimisht procedimi është regjistruar në prokurorinë e Durrësit. Më pas procedimi është ndarë duke i deleguar krimeve të rënda dyshimet për gjobvënie, ndërsa një hetim tjetër po kryhet nga prokuroria e Durrësit për pastrim parash. Ka dyshime se dy bashkëpronarët e tjerë të hotelit, Marieta dhe Feizi Kodra, nuk kanë patur mundësi financiare për të paguar 670.000 euro për blerjen e sipërfaqes tjetër të hotelit.